Qeveria shqiptare ka nisur një projekt të ri në luftën kundër trafikimit të qenieve njerëzore. Linjat falas kundër trafikimit të personave është një tjetër iniciativë në luftën kundër trafikimit të qenieve njerëzore. Linja falas 116006 do të shërbejë si një dritare më shumë në luftën kundër kësaj dukurie. Në fjalën e tij kryeministri Edi Rama tha se aplikacioni i jep ndihmë personave në nevojë alarmante. Rama tha se jetësimi i këtij projekti në bashkëpunim me SBA-n është progres për vendin, por ky progres është i kot, nëse sistemi i drejtësisë nuk është efikas. Me një pandëshkushmëri që ja ka garantuar vetes dhe ky është sistemi ynë i drejtësisë. Ky është lazarati real dhe lazarati më i rrezikshëm që kërcënon çdo ditë ekonominë, shoqërinë dhe jetën e njerëzve tanë. Dhe njësoj, siç është domosdoshme, që edhe lazarati i vogël të vendoset nën rendin ligjor, është ende më e domosdoshme që ky lazarati i shtrirë nga të katër anët që nuk mbjell kanabis, po mbjell pasiguri dhe terror, duke bashkëpunuar dhe duke marrë para dhe duke lëshuar rrugëve kriminel që mezi kapen dhe mezi çohen për para drejtësisë, të shpartalohet, të shkallmohet dhe të zbrapset njëherë e mirë nga ky vend që e ka marrë peng dhe që po i merr frymë. Në fjalën e tij, ministri i Brendshëm Samir Tahiri tha se kjo linjë është një përpjekje në luftën tonë kundër trafikimit të qenieve njerëzore. Nga ana tjetër është një dritare permanente komunikimi, duke ruajtur edhe anonimatin e denoncuesit për të ftuar shoqërinë të bëjë detyrën e vet dhe të na vërë nën pozitën të bëjmë detyrën tonë. Trafikimi nuk mund të jetë vetëm një fenomen social, por mbi të gjitha është një fenomen kriminal. Ndaj ndihma e shoqërisë për të parandaluar viktimat e mundshme trafikimit është thelbësore. Ambasadori i SBA-ve Aleksandër Arvizu i pranishëm në këtë konferencë vlersoi përpjekjet e qeverisë shqiptare në luftën kundër trafikut të qenieve njerëzore. Edhe përfaqësuesi i Bashkimit Evropian Clive Rumbold tha se puna që është bërë është e madhe, por ka ende shumë për të bërë.